nuk e zbrit dënimin Allah, kur ta zbrite për të këshit, që ti përshin të mirë vetëm një rast. Cili janë ki rast? Tha nëse të këshit e bojnë gjunojnë mëkatin haptas. Nëse ato e bojnë gjunojnë haptas, Allahu Azza wa Jall i dënon dhe të mirë bashkë me të këshit. A dim se të mirë i dënon të mirë nga sa ata e kanë pa gjunojnë parasive. Me gjitha ta, nuk janë ngrit me dëtiren e pejgamberëve të Allah, mi ndalun nga e keqja dhe me jurnu në të mirë. Po ashtu transmeton Xherir ibn Abdullah, që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse një njeri jeton në një ves ku i bëhet Allahu Azza wa Jall gjuna, dhe ai nuk ndalon, tha Allahu Azza wa Jall para se me vdek, ka me dënu me dënjë dënim. Pra Allahu Azza wa Jall i dënon gjitha ato të cilët nuk ngriten me këtë obligim. Gjithashtu prej dënime, nëse e lëm urni në të mirë dhe ndalesa nga e keqja, Allahu Azza wa Jall na tregon në Kurani Kerim se Allahu Azza wa Jall ka me na përqa. Pra lu musliman tash, kohën bashkohore nuk i gjenë, di musliman bashk pasoj e lanjes të urdhit në të mirë dhe ndalimit nga e keqja. Gjithashtu pejgamberi Allah tregon me një hadis dhe thot, nëse një umet nuk ndalon nga e keqja, nuk unon në të mirë, Allahu Azza wa Jall e dënon atë umet, ku bojnë dua, lutjet dhe duat e tyre nuk ju pranohen atyre. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall e dënon një umet nëse nuk ngriten me bajt emanetin e pejgamberëve të Allah, e dënon Allahu Azza wa Jall atë umet që në kokat e tyre ja bjen armiq prej qerve dhe i sundojnë ato. Ndëgjoj këtë hadith që e ka nxjerr Ibn Omeri, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, o ju muhaxhir, i drejtohet pejgamberi Allah muhaxhirëve dhe ju thot, o ju muhaxhir, pas sene nëse ju ka flojnë juve mjerit ju, të cilët jetoni në atë zaman, cilët janë këto pesë, e para për atyre, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse një umet ban gjunoj haptas, ban zina haptas, Allahu Azza wa Jall i dënon ato me smunje të lloj-llojshme, që baballarët e tyre, stërgjishat e tyre, nuk kanë dëgju për ato smunje. E dita prej tyre, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse një umet bëhet vjedhja në peshore, tenton çdo njeri ta mashtron të tjetrin, Allahu Azza wa Jall atë umet e dënon me 3 dënime. Thot pejgamberi Allah, e para prej atyre, Allahu Azza wa Jall ka me qu thatësira. E njëni prej neve thot, si jena në këtë zaman, se alhamdulillah bor po be, shi po be, s'ka thatësira. Allahu ti ka tha lotët e tua, Allahu ta ka tha zemrën tane, po ti a i cili sjetu e pa vetën tane. Thot pejgamberi Allah, mos më kanë pleç që Allahu ti bojnë sejdë, dhe mos më kanë fëmijë të cilët s'kan gjuna, dhe mos më kanë kafshët, pikën e shiut nuk e zbriti prej qielli, për shkak se një umet, nëse tenton më bën vjedhje, Allahu e dënon me 3 dënime. E para, thatësira të një pasnjëshme, e dita, shiddetil maune, skamje, vështir është për të siguru kafshatën e bukës. Pra i shifni ne, vendasit ton të cilët e morin rrugën e gurbetit, mu shku azilant pa marë parasit qëfar kushte, kja se Allahu Azza wa Jall ja ka vështërsu kafshatën me siguru. Por edhe ato që janë përëndim, e shofit, pun natën dhe ditën me gjitha ta s'ka, s'mun me da kur gjan, për para ki da, di për çka, se për para ke pas din, për para interesu për dinin Allahu Azza wa Jall, për para ke pas frikë Allahu Azza wa Jall, ndërsa tash, Allahu Azza wa Jall i pët vetëm aj qash dhe ajo ko, kur e kene në tepër, edhe Allahu Azza wa Jall nuk i pët pasuria Allahu, nuk i pët për Allah, pasuria Allahu hargjohet ku e ndën Allahu Azza wa Jall, koha është e cila i pët Allah, koha që nuk ka vler apo është tepër,
ndërsa jo kryesorja nuk i pat Allahut azza wa jall, dhe gjauri sultani alejhim, dhe Allahu e dënon atë popull, ja ben qeveri krijetar zullumqar, hajna dhe hajduta, i ben qeverinë atinve të cilët vjedhin njëri qetrin, vlavin, tenton me mashtru dhe me manipulu. Kështu ka thonë pejgamberi Allah, se ka thonë sot, pa e ka thonë para 14 shekuj, si kur me na pa neve sot, prezent të cilën ne në këtë mënirë jena duke jetu. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse një umet s'pranon me ja dhonë Allahut azza wa jall zekatin, me dhonë zekatin, dije gjins për qind tepër, Allahu azza wa jall ka me dënu atë popull që ka me nal pikën e shiut prej qiellit. Thot pejgamberi Allahut, walaula al-bahaimu lam yumtaru, tha vallaj, mos më kon bubrecat, mos më kon insektet, mos më kon kafshët, nuk e kisha zbrit një pik uji prej qiellit. Pra vllai dashur musliman, ti mos u kreno se na jena mirë, se ti për skajt bubrecit je duke pi uj. Ti a i cili e gjek stërnishte plot me insekte, a kurse bubrecit ja pi pikën e ujit, për skajt bubrecit Allah azza wa jall ta la këtije, dhe për skajt bubrecit Allah azza wa jall të freskon. Gjithashtu pejgamberi Allahut ka thonë, kur ta thaj një ummet besën e dhonë Allahut azza wa jall, Allahu azza wa jall i qon armiqt atyre prej së largu që i sundojnë ato. Dhe thot pejgamberi Allahut, nëse nuk mirët parasysh çka ka thonë Allahu në Kur'an, edhe të ndonë me zgjedhë që kjo ran, që kjo let, që këtë letën pe baj, tronën pe lo, tha Allahu azza wa jall i përçan ato. Së në gjenë shpi që nuk ka i dhënim mesin e shtëpive, edhe ato pse janë për një babe dhe një nane, e shef sa u rejtë të mo dhe njoni me qetrin. Pasoj e qkajt, pasoj e lanjes dinit Allah, pasoj në lanjes urnimit në të mirë, dhe ndalesa nga e keqe. Një umet nëse nuk e bartë këta menet, na tregojnë djetarë dhe pejgamberi Allah, Allah azza wa jall babës ja hup autoritetin, e ornan gjalin, gjali thot babë mos ta një zonin, olo, mbile gojen, kja është për çka, se ti vllai dashur musliman, gjunat i ki parë shpien tone, e ki mbil gojen, s'ki unu në të mirë dhe ndalun nga e keqja, dini Allah, shpien tone amor në përkam, ti e ki mbil gjën tone, pra Allah azza wa jall, ta qënë gjalin tanë që i thot babë, mbile gojen, se ti nuk din kur gjo. Pa ta ble Mesudi tha, a ku dvejnë një zaman, kanë me vdek njerës të mirë, tha kanë me med vetëm njerës e dishim. Tha njab Abdurrahman, kush janë njerës e dishim? Tha në ato të cilët, tha njerës e dishim të janë ato të cilët, nuk urnojnë të mirë dhe nuk ndalojnë nga e keqja. Ndërsa Abdullah, gjali Ahmed ibn Ambelit, tha ka me anë një zaman, besimtari mirë, s'ka me pas vlerë në shoqëri, sa një gorësin, ndërsa munafikut krejtja bojnë me gisht, tha si ka mundësi, muslimani mirë, mos me pas vlerë, tha nga se dinin e Allahut e konsiderojnë tepër, për dinin e Allahut me prediku, thot po përzije shumë, tha besimtari, që ka iman, kur e shef tha gjunojnë parasive, së në hesht, së në mbil gojën pa thonë se vallaj, ka i dhënë Allah, ndërsa munafiku, tha kur ta shofet haramet parasive, e mbil gojën dhe thojnë, shumë njeri mirë, nuk përzijet në punë të huja, ndërsa besimtari, përzijet në punë të huja. Për këtë arsye, Allahu azza wa jall, sahabë e shokëve të pejgamberit Allah, ja mor besatimi dhe tha, o shokët e mi, a jeni ju që e doni dinin Allah? A jeni ju që e doni gjennetin Allah? A jeni ju që i frikni prej zjarmi gjennemit? Tha po, bera besën, zgate dorën, me më dëgju dhe me më respektu, kur është let edhe kur është ran, kur është e dashur dhe kur nuk është e dashur, tha dhe ma ip një besën, që ta folni të vërtetën, dhe mos ju frikni as kuj qëtër pas Allah të zëgjel. Kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam
e mor besën prej kujt, prej shokëve të vetë. Para të djetarët e mfanshëm që i kanë qenë para neve, ndëgjo si kanë qenë, transmeton Ebu Ghayath